kam lexuar me një vend se je marrë edhe me pajtimin e gjoqeve. Edhe e lexova edhe me çudi për domohon çysh nuk ka dalë kjo në shesh të njerëzve që ke qenë personi kryesor tu ka dhonë përgjithësia dhe tu ka dhonë detyra për kreta në Moravën, jo vetëm për vetëm me shku ku tu kanë te këty, po je konë përgjithës për atë punë. Kush ta ka caktu këta dhe ku e ke marrë këtë pozitë dhe si ka orë kjo iniciativë për pajtimin e gjoqe? Sa ishem për dhe, desh një djali ri. 22 vjeqarë, një bahtjer shëholli, etë në muzikologaj. Në kërtina po hybri të e vorët, sef të peshat. Afrimi kështë pasem një ideali, e i folin dhe fjallet të vorët. Afrimi thashe arsye të ove, thashe emnin që të asparku, të pasem një ditë se prune prej kahmuasit gjemat, shumë gjemat i mama konat. Nesër po shkëm e papë. Kur po shkëm e patë, qaj të batjer shë hodhe, tash po mi prezenton më safetë, mas gjemuas. Ta hollë tha që kërë tha është Anton Qeta, që kërë është Anton Berisha, që të ka pa vakt i mahal. Në të pama të një salari mahal, dhe sopë, dhe odë punë. Kërë me tha Anton Qeta, Anton Berisha, e të në tjertë, filan Munishi, filan profesorët. Isha Allah tash tonë ku jemi kvalitet, si esëm më të kvalitet. Kush ku jemi... Qashtu, ku jemi me dhonë ata që të dhëtë me dhonë? Me dhonë, atë që të dhëtë. E të ne kemi bëmë me Anton Qeta, atë të sigur më konë ndarësëm të fame. Aj në i meseli, unë në i meseli, që dhja të regojt të Ebu Hanifës. Kështë thonë, tash Ebu Hanifa, tash i kështë pa do të dhonë sa të rëshit nakëm. Të zavit nakëm dhe... E të një, këllë fëtof se, dikush ishë përgjake, dikush ishë rëzumë, dikush po... E tash, një dhejmë të rëshumë, e pjo thotë atyre në knive, pjo thotë atyre djemë. Ta hajde, tash shkoni për shpia, se të vrinë ardhijë, shkoni pak kjo... Pushoni edhe apëshenjë që po arshit një... Rëzoshe, dhe një koma, një kërëm, e ko... Tash e një talent që shkoni, dhe ta... O, i mami marë. Na ta... Më urdu, ta e thejmë me që një komë zvot zërari madhë, ku më ditë sa ta. Që ta mos nga bota, mos arshit ta në shkrim, pa se zota këtë bota. Këtë alimi, po. Këtë alimi, po. E, mërë të ne. A e shkrujt e kanë qëta këtë fjallë? Po, e shkrujt e kanë qëta këtë fjallë? Po, po, e shkrujt e kanë qëta këtë fjallë? Po, po, e shkrujt e kanë qëta këtë fjallë? Po, po, e shkrujt e kanë qëta këtë fjallë? Po, po, e shkrujt e kanë qëta këtë fjallë? U këtheva, kur, si shkora, kur dule ato në qëta pi? Pi të dhe, tash, Pëllipi thash... Bahtiri. Bahtiri, thash Pëllipi, për s'ko ka të thash, për hape, o gjerë dhe ta, po kemi, thak të vërë. Telefona, kemi kurira, kemi thak, ha, e dhe, u bo. Tha, po unë, tha, me filani, tha, këmë nëse du, tha, tje i zgjellë, tha, për anë, në morohë, anë, në përpajtime në gjashëve. Tash, për të nga s'ko, s'kisha një. Po, s'ko probleme. Po, helpe të, anë, nga tresën, anë, dishka, ty të kemi, fëshërës. Jo, këllë, po shkojnë dhe të. Po. Po shkojnë dhe të.